Pa se dolem edhe folim për politikën. Qysh të boni mundi edhe ku në fakt edhe pjesës filatës, unë e di që e mi kesh të mirë, dhe me tonë edhe një farë njëre veshët prej juve, po qysh të boni mundi se është kogja një përgjësi e madhe me pasë edhe presidentën pjesës filatës? Ja, zakonin shumë. Unë e du shumë vjosën, do të thotë prej para, po, se prej me para qenë presidente, një jemi ma gjatë, familjarisht. Normalisht që edhe na ka ra me punu bashk në disa etapa para zgjedhjes si presidente. Përveç që e du, e respektoj shumë sepse nuk kam para një ndonjë person më parimor se sa Vjosa. Dhe për mu nuk ka, shpesher nuk ka rëndësi a më pëlqen a nuk më pëlqen, po di shumë mirë me nda të pëlqyrën prej respektit. Unë vlerësoj shumë njerë që kam parime, pavarësisht ana pëlqenë, se shumë relative. Dhe ka qenë shumë përgjëtësi e madhe, sepse unë jam shumë koshien për pozitën, jam shumë koshien për prezencen, për ndo një incident, dvogëllë të mund shumë, që nuk shra pas kur një qef me dalë nga eventi jem edhe nga onë. Jam jashtë ma se falën dërus, sepse më ka bo me të vërtet me undje shumë mirë, ka mush shumë me dashni, sepse nuk më ka mungu kërkush. Dhe prezenca e presidentës ka qenë që shia mbitor, sepse nuk e desha a është këto, a gjenë shumë nga rkume, othime, vizita. Dhe do me thonë thësha, okej, shpresoj që është, edhe kure pash, ma ndej, kure mora vesh, u zova shumë. Dhe pëlqej që u dokë shumë bukë. Ndështa edhe për ty, po se po dhe më tonë, po edhe shikueset e kam pas mundësi ndështa me vrejt, edhe kam pa edhe për rrjetet sociale e komentu shumë, kudo që kemi pas postimet që jëmë postu e krejt, është komentu dhe më tonë momentin kur faktikisht dashnia jetës tonë dhe mësyn drejteje. Ajo kohë momenti me doket ma i bukur i gjithë shkafit, i realizimit, i sfilatës, i tepetit ku që gjithë shkafit kur të mësynë, dhe me thonë vajza, drejteti, hup komplet, dhe me thonë dhe ajo kohë. Shumë, sepse unë njerë kom dalë me Billën në një sfilatë më në Shqipëni, Billa ka qene vogël, edhe nuk e dija e manë menë shumë mira nuk e manë. Ta është, unë ka ndëgju shumë të folë në telefon në shpe, edhe kur kemi ra me flejt edhe kemi një raport ja zakonin shumë të ngusht. Unë e kojnë me të dyat, po e vogla Parisi o shtrala e vogla. Po e vogla dhe shumë. Kjo e mërve shumë. Sidoma shpri që ka lind Parisi, me Bellën jemi konektu ma shumë. Edhe më kanë dëgju të fol. Edhe një dit, 2-3 dit për para më tha që a kemi të regu krejt botës që o njëm bota jote, thash i tre gaj, thash ama jote ma i shohë, thash ta, aty nuk është thash për fmi, thash edhe nuk muj me folë, thash unë nuk ka me folë atë, thash kur qëkoj dikon që ka me folë, ka me të regu, tha kime muaj tha mu, thash jo, thash unë ka me dalë, me krit ma i tim, thash krit kompania këra me dalë, thash nuk ka me dalë, unë me ty, okej, tha ako ma ardhën, thash pa tjetër që ke ma ardhë, edhe kur u quma në ditë mëngjes që qova në shkollë, tha, a ka konfirmu Elvana era? Ja, da. No, da, ta shkrejt kanë konfirmu, da, ta shkrejt kanë konfirmu. Ja, zërën. Ta, me, I can't wait, mi padre, I can't wait. Dhe a i reagimin saj ka qenë shumë reagim spontan, se nuk ka mujtë me rezistu, dhe tëtë, kur unë e me nëzit që kom dalë një intervjist, e ka fillu me qajtë asaj backstage, please, më sëm le, unë e përdu me konë me ty, përdu me nëjt me ty, po me thonë drejtë në momentë ma i mirë. Ma i mirë. Kështë e tuj tash këtë momentë dhe tuj që ti e bota, ja, me që e di që e të ta, se i ki prëmëtu kur da në televizion, diku. Po, okej, Bella, kur kemi hi YouTube, kemi pa, që Dada ka thonë që Bella është bota jeme, ti e ma e bukra, ma e mira, nuk ka, kërkush nuk është ma e mirë se te, të dua. Ja, o zërë. Dink, unë e di që je përmbush, në më tonë, je përmbush me punën, je përmbush me sukseset, je përmbush me dashninë njerëzve, miqve, shoqënisë, rrethit, krejt, po je përmbush, saj për këtë edhe familjes. E përshkak se ki e ditëm, një njëri që të qëndronë afer vetës, gjatë tërkohës, edhe të kuptonë shumë, shumë mirë, fëmija janë, po dukë më se arrua asë njëherë, se pse
si sot, po e thamë që kur kam dalë për sfiladës, jëm taku i kam përqaf dëtë dhe kam thonë, darvish pak se e di që njerës ma të lumë të në mbotjen ju dëtë, që po e mundëri me apo edhe me ambri suksesin e drinki që e ka sot. Kërë që unë e di, që farë më djeni, që farë emocioni, kam pas dy prindet të. Prindja zakoni shumë, sepse tash na vetë jena prind edhe të shumë mirë mund është me paramendu në dhe gjithë ashme me pa fëmion. Tu pa qëfar dolloj suksese, në qëfar dolloj fushë, se unë menoj që përveç mas vetës fëmion e qëtë para vetës. Pa. Edhe thua, okej, okay, nëse duhet suksesi jam ose i fëmion, le thjeti fëmion, edhe unë e përri. Pa. Do me thonë, tash i kuptoj shumë mirë ata dhe kuptoj ndjenjën e prindet. Për të respektuar dhe vlerësuar o shumë mirë kuptimi e ditës, sepse nuk është prind. Pa. Është gru, pa. është person i cili bashketon me ty dhe ndoshta shpesher ndoshta nuk e ka edhe të obliguar mirë kuptimin edhe kuptimin për orët e vona, për udhëtimet pa fond, pa fond pa. Për telefonatat e gjata, me 2-3 telefona, për tekët artistike, se pavarësisht sa i mirë mundesh me qenë, ose i kuptushëm, në funditës i artist. Dhe nuk ka artist letë, nuk mundet me pas, nuk mundet nuk një historia, e ndryshe, thjesht ndryshe, dhe menon ndryshe, jeton ndryshe, funksionon ndryshe. Unë se rëzështë jam shumë e fatë, që është e dita, dhe më mirëkuptam pa fond, dhe unë kur njët nuk e kom dje përgjëtsin që jam me dikant të jetu edhe, ta është duna me vepru ndryshe, ose me ndryshu mënyrën e jetesës. Dhe fakti që unë s'kom ndryshu mënyrën e jetesës, si që dhe në të edhe këtë publiko, kur gjë, si para gjatë, me ditën, kjo të lenë me kuptu që jam i përmbushën. Jam i përmbushën sepse jetoj një jetë shumë të lirë. Dhe për mu, liria dhe dashnia nuk kanë qmem. Tjera pastaj në që është tje kosteja. Qka bljet, qka nuk bljet me pak pare, bljet me shumë pare. Pastaj ka edhe ma shumë pare, si tash ti ki edhe Elon Musk, ki edhe bilioner tjetër. Pa, pa, pa. Gjithçka që është e bazume në shifra, për mu është e zgjedhshme. Mund të merë pak kohë për zgjidhet, po liria edhe dashnia janë ose s'janë. Pa. Dhe janë bukvalisht paqmem. Paqmem. Dhe kje, ti që me ndajt me ty edhe me full me ty është shumë gjatë. Po si shumë komand, ku jam shumë komand. Edhe ka shumë qka, po është pa mundshme përshka këtë minutajës televizive gjithë shkafit, që me mezgjatë edhe punës të andë angazhimeve tuja gjithë shkafit, sepse ti me njerë prej studios emisionit një kafe më labin t'i otë Andrej Qytetë Bashkuarat Amerikës, ku në fakt presin takimet për puna edhe gjithë shkafit. Kale unë përshtypje edhe po du me të abo një pytje. Dizajnera të mirë në Kosovë. Tash në ere që ka, onë kom prodhu shumë dizajnera të mirë në Kosovë. Kom pas shumë studenta të mirë në Kosovë. Onë mendoj që kjo është një industri në rritje sipër, dhe sa ma shumë që të punojnë, kanë mu bo edhe ma të mirë. Dhe onë mendoj që është një industri për të konsideruat në raport me ekonominë e shtetit. Është një industri për të u konsideruar, sepse na mujna mu thash mu rejt që kena dhe pasuni, po se besoj që kena se zdullën kur, pasuni në toksore, pasuni, dete, e di që s'kena, kështu që nëjna një shtetë që jena bukvalisht të ndërvarur nga faktori njeri në raport me ekonominë dhe zhvillimin ekonomik shtetit tonë. Dhe unë mendoj që është një industri e jashtëzakonisht për të konsideru në këtë moment të shtetit Kosovës. Është e njëta që ka ndodhë mas luftës e parë dhe luftës dytë botërore në revolucionet franceze, kush komplet Franca e ka këthy kokën dhe investimet shtetërore në Chanelin, në Diorin, në Lacroix, në Yves Saint Laurent, të asaj kohë, sepse kam pas një ekspert të jashtëzakonshëm dhe të hyra të jashtëzakonshme nga kontinentet e tjera nga prodhimtaria e veshjeve, pikrisht të brendeve franceze. Dhe unë të thash, është jashtëzakonisht e duhon, është shumë e nevojshme për të konsideru si industri. Po, si industri se... Po. Turqin. Po. Qëfar turizmi mjekësor, medicinal, kam? Po. Qëfar turizmi
të veshjeve, të mallrave kanë, ka. Që nuk kanë të bëjnë me cilësinë tonë, po kanë investu në atë raport që me funksionu edhe me zhvillu ekonominë në marë bazë. O nuk besoj që Turqia e ka doktorat më të mirë në botë, absolutisht nuk besoj. Ata të ishën investu shumë në atë lloj turizmi. Sikur se që ishën investu në turizmi në shtofrave, dveshjeve, fustanave në ramjës, fustanave të nusëve, që nuk kanë lidhje me Evropën, as me kualitetin e Evropës. Po kryojnë biliona në vite. Pas gishta. A mund është me zgjim dhe njërë një që të me gishta, dhe? Të fezve. A ma me kujdes dhe është? Një gisht. Po, njërë një për gishta, dhe. Kujdes, vish kujdes, gjithë shka lidhët, lidhët me ty. A po, a? Po. Këta? Po. Okej. Leonora e kupesht. Liberta, Leonora. Okej. Nora, Era, Elvana. Pesë që ajote. Pesë që ajote, e kështu që. Okej. Të përshem? Po. Unë e di, nuk ki nevoj, unë s'kom nevoj me t'pyt kur gjo. Dashnin, nuk e di, a të ka thonë na i herë, po t'a thëmë une, publikesh kështu, po e thëmë të shikujësit e emisionit një kafëm, gabi. Një për jullë, kom qëndru shumë ofër me ta. Nuk i ki idejnë, qëka është në gjendje, ti nuk e merë me men, qëka është në gjendje me bo ajo për ty. E din. Ti e din, po nuk e din, dhe vëdojnë, qatë shumë që është në gjendje me bo? Unë ju më rritë në durët Leonorës, edhe me Leonorën bashkë, i kemi dhonë shumë një një tjetëri ndërvite artistikesht dhe privatesht, dhe po të thëmë kemi një dashni edhe një shoqni të papame, që prapo ta them, nuk është e bazume as pak në interesat të tipit të fustana. Jo, ajo, ato, unë për e thëmë, edhe unë për e thëmë që nuk është aja. Ajo nuk është. Absolutisht nuk është. Ajo është dashnia në kështu, unë për e thëmë, nuk e di, as vlo, as motër, as nënda, as baba, as di. Jo, absolutisht. Ajo e të kuptu që ka është drinki për ta. E di shumë mirë dhe ajo shumë për mu. Dhe ajo e den. Dhe sam. Okej, drinki, unë vesh mu me tonë pash fatë dhe shëndet dhe këtë mirat e Zotit, pash familje në shnosh, se kur e ki familje në shnosh dhe kur i e vetë shnosh, atëherë vesh sandët shkojnë në Shina, sepse i këqit në binar, edhe tash vish Shinat i grahin edhe ecin. Pas sukses, nëse kisha dash për teje, vetëm një mesaj që ai mesaj me qenë për ato generatat e reja cilë faktikisht kanë fillu më marrë me dizajnin edhe sot e kanë një imazh Valdrin Sahitin. Vesh një këshil shumë të vogër nëse mund të shmi ju jepë për emisionit një kafe më labi. Po, onë mendoj që njerëzit lindin me talent dhe asë një fushë artit nuk mund të ushtrohet nëse të mungon talenti. Por, nëse ti lindë me talent dhe ke vërtetu në një epok tjetës që e posedon talentin, pjesa tjetër është punë dhe vizion. Në momentin që një artist, pavarësisht talenti që e posedon, ka tendenca për me qenë një diçka që nuk është, aty pastaj hub vizioni, shembet karriera, ndryrojnë rrugëtimet, ti mbjeton, por nuk mund është me qenë i Valdren. Dhe unë gjithmonë këmë dhonë mesaj që sa ma shumë që njerës që ndrojnë në artin e tyne dhe të vetë vetja, sa ma shumë konsistent që janë në ata që ka ata e bojnë dhe besojnë ta, qa që ma shumë sukses kanë me pasë. Dhe sa ma shumë që ata pretendojnë me qenë diçka që ata nuk janë, kanë me qenë veç fluska, sepse njerës Valdrinin e kanë. Valdrini është gjallë, brendi është mirë. Ata mujnë me ble, mujnë me konsumu, pa dyni nuk është i paprekshëm me qmime. Shë që njerët kanë me mujnë me provu diqka që në gjasën në Valdrin njëherë, po vish njëherë, edhe kanë mu këthy aty ku ata flajnë të Valdrin. Po nëse është diqka ndryshe, që është diqka ndryshe, po nuk është Valdrin, që atë njerët kanë me konsumu, sepse gjithë mojnë njerët kanë nevoj për disa gjëra, ju vetëm për diqka, dhe kë është suksesi pas taj në artë. Drink, pa shkrejt mirat e Zotit. Falemderit shumë, gjithashtu edhe te, falemderit për ftesën.
jam shumë i lumtur që ka pëlqyer juve, njerëzve, më duhet po pres për tjetrën. Për vitin tjetër, vitin tjetër, vitin tjetër. Okej. Okay. Qëndroni bashkë me ne, qëndroni me një kafe mlabi, në shkolla për marketing, më njerë pas marketingut. Kthena me fare në flesh në studion e emisionit një kafe mlabi, jo, me Edronin edhe Muhametin bashkë me ta në studion e emisionit një kafe mlabi. Kafe ma mami përzi, ti kush për Musa Verbe, dhe sot nuk ka përzi alo në studion e emisionit i kafe lapin. E, është knatë si që i kam që dëtë. Këta e në karakter për më do këtë këto mente. Dhe unë i kom tiri pa karakter, për në put për më do këtë karakter. Misa Erbat. Më do shtë. Pjede pak se... A dhe kjo është kësi kafe... Kafe aparatit, nuk është si kafe e shpis, po s'ka lidhë se bëna. A, se bëhet kështu me gishtë, ja? Yes. Nuk është kafe, kështu kafe. Kjo kafe aparatit, birë. Aha. Më knatësi. E, knatësi më në që jo kam po, e këtë... Do, lap kuku! Knatësi që... Ba që harrum që kem këtë. Do të bashkë. E pova që e harrum, ha. Jo, buna, jo. Shnash, krejt, në shpe, ju vet, rahat. Mirat, jo. Shtë të tona, buna mi pi, Jo, zirës për mundin i mi pi. Po, ha. Mi sërdët është knasi që ju kam sonë të në emisionin i kafe mlabe. Këllë na është knasi që ardhë në emisionin me lobin. Knasi, për të falim dyrët shumë, hajtë speciali rësa. Qele, bre, qele. Ha? Qele. Mirë që kjo është për dy. Dhe pas ka nga të rrugë. Mere beqë se që kjo po më do vërë ma në rrëshë. A me përzi për të fërë. Përzi e bishtë është 20%. Rruju se pja që... Që shka me që kjo nuk e dipse. Se di asë me. A me që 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 do që i bërë. Ja, ja, ja përësan qelët. Qelët. Da për nëte, a këmë lujen. Ej, knatë si që ju kam sonë të në studion e emisionit. Falemderit. Falemderit për gjithë shkapin, falemderit për kohën, se e di se sa e vlefsh më është koha sot, ashtë ma te për kur kini angazhime. Angazhime me serialin, angazhime me radion. Po, bi gjitha është dashnia edhe respekti që kene për labin. Absolutisht, absolutisht. Sa kërë që në athirë neve këto në aki, sigur se që që kemi pas bashkëpunimet e më parshme, kur dhe që të këna thirë, ke ardhë, pa hezitu asë një sekundë. Mu po më vjenë mirë që emisonte, pjesën e parë në Valdrinin e padë. O, shqyrë që se në zona se shorë me lift, se a i të shu shkollëve një dhe me lift, se puna të rashësi, se a i maj hollë, të nëzisha dika shkollëve, i kësha kalëzu, vesh mu me tos në kathirë në svidot. Këti kështë dirë. E pëse një mes ju kathirë? Nuk e dip se nuk në kathirë, që veri kalëzu atina, që birë ti kalëzu që dina me jetë? Ku po shkallë më ne? Qështë të shkallë? Mësove që puna të svidoda. Po? Qa e Allah? Qa e Valdrin? Këtë kina mujtë, qërë? Po. A bëden, nëse ka di shkana i kriter tjetër, atër o ke ndryshe. Na dina me jesë në tepit kosh. Po që dina dhe më kësy? Për mra pa kosh. Qa? E kjellë një asë. Nëse në thëtë kamermani edhe njëherë, na dina dhe njëherë më kësy. Po, po. Në më tërën, kamermani a ka nevoj edhe njëherë a jo? Jo, edhe njëherë. Okej, që këtona, mundesh edhe këtona, edhe këtona, që mundesh ma hapsin aki, ndërshëta po, okej? Okej, që? Hajtu në pak ma ndryshë. Po mbim pak shto si më do pësu, po... Po bre për shirë, mashallah që e do pësu. 400... Një kisha ja, bre... 400 gram i këmu. E Valdrena, dina me jetë në te pitkoj, dina me jetë kështu me t'i promovu t'eshat. Dina më rëdzu. Disa ishe në rëdzu, në më tonë së është problem. E, edhe... Si ajo i raj shtrefi që ishë vetë me atë balonin në Saret, edhe unë isha vesh me to, së problem. Edhe dëkori që ishë bo flëk të bardha, edhe unë që i këm të gota, i kësha bo të bardha. Këtë bële qërë, talas flëk tash. E, me shnet të paska rritë. Po, e në rritë jëmë të i rritë... I kanonë në Rasadi i mirë. Jëmë të i rritë për një varë filmin. Rasadi i mirë. Edhe i këna ushë sy mirë. Që shpjo është kanë emisioni radio? Mirë. E di për fare në flesh nuk po flasë, dhe me tonë që na kemi diskutu shumë shpesh, dhe me tonë edhe në fakt për suksesin, për gjithë shkapin, për më intereson dashnija e radios. La, me t'kallëzu drejtën, falë edhe, në që jem pak më i madhë. Falë, ma si e më i madhë. Me t'kallëzu drejtën, atë këna kallëzu, t'i kurekonë në sëfirëtën, atë këna kallëzu, në një ditë para se me janisë radios, bile stash frekë i kallëzu Adriatikip, i në konë të elonë.
Do më thonë, më një shkurt këna pos me Anisna, me 31-tën, thonë, po shkënoj për thejnë Adriatikët, ju në nuk jena për radio, në apelojmë. Që stres këna pos, do më thonë, ekstremisht stres. Se fush e re për neve, apetin ishtë diska që s'kishëm përvoj. Në në radio, në konë vesh Musafer, në s'kina odhe e shkora, apetin. Dy orë, thesh, o Allah, kur s'ka më kry, o pasha zote, në lap ka një arë, atyshu shkojnë ato dy orë. Së ta shumë, së të mëzë në fundë e patë miskë, nëse ty këllë këna po. Atyshu në shku, të tëpë, vësh kur është e u kry, o, ndohë ka një arë. E di, në emisionin e parë, jam ponë edhe që shkaj, dhe disë artë këna vetë, fakte që shkaj këna njësë, që shkaj. Një ditë para se më janë njësë, sa më si i re dhe peshoj, jo i zhëzbe, po më qërë ke gjështoj edhe në stopaj ke... Stres! Tha s'po di be tha me hi, tha qa me bomre, tha po mesim na i ka, tha sun e shtyna, as gjysore sun i bojna. Tha shka dole bre, tha se ja bojna diqysh. Valojnë s'po di, s'po di, s'po di, po qa që dashni kryova ndaj radios, sa që nuk e di, nashta është një prej sferave që une se kësha ndru me kur gja, përvec artit, aja dijet, aktrimit, po jena tut shumë. Po na kanë prit njerës, na kanë përkra, edhe ish knaci shumë e madhe me punu në radio se ish komplet ndryshe. Emision ndryshe, radio ndryshe, e kisht vetën. Po. Me Musafer kështu komunikimi, qasja dhe me tonë se, dhe gjam, ju një mësu gjithmon me skenar. Edhe ashtë këtu nuk ka skenar, këtu nuk ka dhe me tonë kur gjo. Po, plus aso e njëna, po përgaditim pak, për Musafer përgaditim pytje. Po. A beden, pytje, sajna e paka shumë edhe në pedim, ku jem, po më përgjësi për shumë se tash, muhabetim për në zjarë, atë në qysh. Edhe, një me po është të i për relax, me se na kemë si ka shpia, dhe qysh, bo muhabet, shlirë, edhe Musafir të ndoni i kitë mirë. Nuk ka gjumat mirë, kur më njërë Musafir. Musafir për njërë shlirë mirë, se na nuk i pej. Une, e ku më thonë fillem, më zdo Musafir që e thirëm, i kemi thonë që na një përjeta private, nuk kime, dhe. Po më pa plët emisione që mënon mi qitë në pozita të palak mush me Musafirt. Kjo është pak neverice për mu, se në emision vjen mu knaq edhe me një vetë në radë se kënë shpe. Qofta e radje, qofta emision, edhe na e kena hajgare, do pika sena aktuale me folë, fillimisht e kena e prezentojmë që na jem këta, bla, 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 i kena do pika që e i prezentojmë me metin, masa ne vjen Musafiri. Musafirin e kena një orë, gjysë. Porët për Musafirin. Po ajo, nëse vesh komplet e marim shto, Musafirit i vjen të plota një 40 minuta, se kemi në sto pika muzikore, po që u përshtatëm. Edhe u bënëm një tandem shumë i mirë. Bravo. Knaci. Bravo. Bravo, nuk ka gjoma mirë që kur shkon një frymë. Një frymë edhe bashkë me Musafirin. A për ju që keni një telefon, është telefoni i Musafirve. Para se shkojmë, dhe më thonë, drejt tavolinës ku keni me qenë balë për balë, po e kërkaj prej juve që me përdorë këtë telefon. Telefoni ka të bëjt dhe më thonë që dujnë me tirë dikan, me improvizu me tirë dikan, nëse i keni me të peng pa i kërku falje, ose pa e falenderu dikan dheri me sëtë. Për punën, për suksesin, për diçkapin, që në fakt i kishtë ju e dani. Fillu me mu? Po, lirisht. E thirja? Po. Asa ma se prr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 
Dhe dhe i sa te marr lidhjen. Nehat! Mamë dhe babë, jeni gjëja më e shajnë për mua, qka do që flasë njëtë, është e zbrast. Sot unë ku jam, është falë juve, falë fuqis dhe motivit që më keni pru diri këto. O, ma dorëm. Stani, lëshë. Është shumë, sincerisht, është edhe emocionale, edhe pse nuk jeni në telefon, po momentalisht jam shumë emocionum. Tu e ditë faktin që sot këtu ku jam, ju e një dy shtyllat kryesore, që më keni motivu, më keni majtë gjithmonë, konstant, me energji pozitive, që me jep këtë rezultat ku sot unë jam. Faleminderit shumë, ju dua dhe nuk mund të mia dal asnjëherë për mi u falenderu ato që ai keni bo për mu. Mamet, edhe për ty është. Ama, ta shte thirë. Edhe për ty është. Ama, dhe thirë. Qësë e di numërën e babës? Jo, së thirë i babës. Thirë të bësh li. Qa bo në bira e mirë, falë njerës, të pare se mi prune njerë ato rritë, se smujta me thirë, as me thonë falë njerës,
thash jam çdo të labe, thash të veç falënisë të mbrunë, so, bash mu ke gjin. Po, e di që në kontë mija, dhe që edhe në mu gjin e dy që mu të këtë si mi pru, dikush me mi falë, falënisë shumë, hajde. Mine? Jo, më së në personal. O, mine. Po. Mina. Po, bre, dhe mu që atë, po, nëse më nëshbe që naj qysh mi abo. Je besu, mi të të rajtë të burë, asët... Lapi. Po. E lapi të e ki këthy? Asa ti? Mu mi ka vru. U tash vështë të falenderoj. E dënaj, po thot, qështë ja këthej. Po. Hajt. Si zakonisht. Hajt. Si zakonisht. Po thot, si zakonisht. Ma nalë. E nalë. Okej. Okay. Faleminderit. Bukur ke, e lezeqme ke. E jotja, sepse na hyni kërë dhe... Kërën e kalume. Më përzive dhe mu tash të borqë. Po ngule, tash s'ka që gatë. Tash, më përzive dhe mu të borqë. A ki vendos me na shti murea? Tash kiri murej këto. Hajde. Tash kiri këto murej. Dhe më tonë, këto është balavacimi juj, bal për bal. 5 minutat janë tujat, 5 minutat janë tujat. Dhe më tonë, ti je i pare. Unë e ka vej pyqeta? Po, kisha dasht, mundoni, nuk jeni në serial, po jeni personale, është jeta ju i private. Është ju jeni, dhe më tonë, që gjithë shkafe, dhe më tonë, mësë më futë në karaktere, po, në fakt, me pas, për mu, a jem shumë okej, pëse del shumë fani, me ku në karaktere, që i kushmërin e kam kulm, kur jeni asene, po, kisha dasht, pak se me ju pa, në realitet, dhe më tonë, sa ka rëndësi, dhe më tonë, i pytje jotja, me peshë që ja bën, ma meti këtë rast. Ok, a një gati? Ose s'pjuh kufizoj, bëni që ka doni, se po më tojnë dhe regjia, mësi kufizoj. Ma mirë, zë, kështë privatë të pjesë nga dresë, do e mirë. Ok, që ka doni, vish, jo me shajtë. Jo, jo me shajtë, jo, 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 shajtë. 3, 2, 1, shkoj, me dan. A një gati, Luqë. Gjëtë. Që ka të pengon të unë, kur jena bashkë? Që më pengon të te? Jo në dyshak, po kështu. Bo dhe mo! Qa më bëngën të ti, valaj, një për në mes, tash pa bëj gore, nuk është dyshka që... nuk është dyshka që më pëngën, ose që më ka pëngu dhe i sot, abiden. Nuk jetë tip që të bën të lash ose probleme, ose që të shka këtë nërvoza, abiden. Mu nërvoza më shka këtë në din koshaj që i bërti ta në gjere ma të tip. Që keme pistolet, në njëkë. Për shamull, që si ti pa më bojnë nervëz, po ti, është kujtë e beha më ke bojnë e sen. Jo, laj, për si e tip që... që më nësh më më bojnë nervëz, ose më nësh më më... për më nëja se që këtë në tu në erë, je i sjellë shumë, që shumë më thonë, po flasë tash për një me, pa hajgare. Je i sjellë shumë, je i nalë, një ideal i matën, edhe nuk është diçka që... më nësh me, edhe në... jo, për një me, po thonë. Është njëri që është shumë i matën, për shumë ku me ditë, unë jëmë të pak ma temperament, jëmë pak ma nërvëz. E do në shëtë që është të për djali matën, është përshamë dhe në shumë herë jëmë gjendi me bo bërlëg. E do në shumë i matën, këtë rejtëm, dhe më thonë. E nuk është diçka biru, dhe shumë kujtohet në shumë shumë. Qa kishë ndryshu për shambull të vetja? Të vetja? Gjë që ka, se cilë i prej njeve më, po, më ndryshu. Po, qka e para që shkon men që mës... Të vetja që kësha dosh me ndryshu është që që a pak që e nërvoza që më më kryu të ka një ere që së mbiduroj dhe sa nështë kësha pas qef me pas, kësha dosh me te i kalu, dyqysh edhe më duke që veç këm njës me te i kalu, nuk kem mo që shumë kam para një vjetë. Kësha dosh më më dopsu, për një me kësha dosh më dopsu, po përpritej. A më përpritej kësi me ushtrimi. Ta që ishtë dollë një me prej lukë, dhe zdi që a thanë. Në është të shkëje bëjë që do veç me po një erëvejtë një 70 kilo, a më isha trosha 5, se dyqysh palidhe 70 kilo me vonë. Apo një është mirë që i ki flok të faltë? Flok të faltë? Po. Ja, ndi pas të flok më original që të mijat. Po i ke marë i ke qitë knej? Po të mijat jenë këdo, veç i ke marë për i shpikëm qitë qitë. I kështë pas të mira ishën konë taman që shto si të mijat. Po zas të edhe si ki, afre. Po i më së mbrek se... Afre, që shtë botrolla i ki, që shtë dogën, dogën, që dogën, ku ka mira? Afre, e sa du është lojtë, pala sa Elvis Presley. Dogën, dogën lojtë prava. Ne, sa i nërë ka jo, flok t'i kam shumë mirë për një me. Nuk i kam falës. Jëmë flëkë për një me, e taku vësët një shu që se këmë poshë një 3 vjetë, edhe tash po për qofë në një me, që kësha po shumë bëti. Edhe të flëkë, u tha mës t'i prejku, tash për nuk jam plastikës, nuk bimë, tash du, mës të të tash. Ku e shëmet vetën mas një 10 vjetë? Ku është bëllë dojë njëri.
A i kina i... Nuk... Unë i kam do farën që i menoj, që akum qitë vetë një farë targetit vetë dhe... Okej. Okay. Po është dishka që së në thëmë të në misjanë, se është do këtë kështu stupid me thonë, po unë e kam qatë qëllim. Se njeri pa pos një target njetë, një dishka që ku pëdo me më rri, është unë menoj që o bëda laki. Ku e shë vetën ma 10 vjetë, 100% që do që ndodhë me këtë venë. Që do që ndodhë me këtë venë, unë sigur ku me qenë që të prapë. Nuk kem njerë që du me dalë për këti venit, me ikë që është për ikën shumë, që une nuk i fajtësaj për shkak, se për një me është orë një kohë dhe një kohë shumë e ranë, kriza te për të më dhaja, po në që do që ndodhë, që do që ndodhë me këtë venë, unë i këm premtu diku që në kurë nuk dalë për këtë ujtë. Ajet, asaj që i këm premtu, nuk e kam së do dhe nuk e thej këtë premtim kur njetë. Në mund këmë jetu që të muj me dalë me shëtit mu asë, po asë muj me ndru venë me jetu dika tjetër. Sa me nëndë që kime bashkonu me mu? Edhe sa vjetë? Edhe një, dy, tre muj. Jo, energia që është kriju që dy vjetë, që realisht që tri vjetë, po që dy vjetë që jena ma intenziv të punu në shtonë bashkë dhe që jemë si bashkë kriju së të farës të lishtë, me nëjë që kam nashku bëja gigatë. Nëse të kujtohet në fillim dëvarë, ma ish menagjerin që do ishim i bëtë kontratë, me ka 5 vjetë. Unë e menaj që ato 5 vjetë, vështë shku në gati. E menaj që këna posë një rukëtim bagit gjatë. Pse se këna kryu një farë dyshe interesante, këna kryu, du më njëna një dy personajë që populata për në dëmë te për shumë dhe pse mësë me vazhdu me konë bashkë. Ukrin. Ty bëndi që më të vejt o birë tashu në ty hajde. Këta për tash, të kreni, kreni. Leta, s'ti vona me dhe mek. Po, ose në s'pëdi që më të vejt o birë. Qatë dush, leq. Tre, dë, ne, shkoj. E shimi, leq. Hadë, zëmën. Hadë, qau. Am kështë ndru, am kështë ndru mu si partner me ose për çka më kishe ndru mu si partner, për çfar çmimi, për çfar kushti më kishe ndru mu si partner të fara flesh. Për shembull, mos më lutën në Mali Redon, më morni dy kushte tjetër me lutni vllahun e Liridonit, edhe me vazhdu seriale Gizha me vllahun e Liridonit. Për me ndryshu Liridonin ose Gizhen, i bjen që nuk ekziston fara flesh. Janë dy personazhe, dy stereotipe që kanë ndërtuar dhe kanë zhvilluar komplet këtë serial, i cili pa këto dy personazhe nuk mundet me funksionu seriali, janë dy shtyllat kryesore të këtij serialit, kushdo që largohet prej neve, i bjen që nuk është më fare e flisht. Kështu që çfarë do çmimi që më kish jap mu, nuk kish me të zavencu, po flasim për Liridon. A, për kështu pas parës i jap, jetë për... Jo, është shumë sinqerisht të thamë, në kove të fundit, që një dy vjetë që jena të punu, ato të përlaminët jenë të lezeqme, se nëse kena non stop mirë, atërë jena të arrajnë një tjetërin. Absolutisht. Të përlaminët, krejtë që ka do që na vjenë, që i thojnë anë të avolinë jenë senet mira, se prej këtyne dalin produktet mira. Kur nuk ja thonë një tjetër diçka që nuk funksionon, atërë jena të em shef, edhe jena të elon produkti, mos me dalin mirë. Ti për din që në këmë bleni bicikl, që në një vjetë gjysë. Dhe që ta është të mështine me shku me ndrejsh, që të mund që së mbejke në diska së mdelë këndë parën, së kështë posë kur gjithë monë, asë mi është tri parës së murë. E ndrejsh a biciklën a është me rrëj me shtina musha baterijë në sene, e më ke thonë që ma bjeni ka cikë, ma falë, se së mbëgjej për kryta e më se kryta madhë. Aja jo t'ja mbejke. Pëse së më prune që atë ka cikë, burë që ha problemi? Po, kur dalim, që hala nuk kena dalë, dhe me thonë para 2-3 dite e ndreqe, edhe tha kena me dalë, thash hani kur du, thash valan zetësht. Zetë ditën së ndalë, zëmë bjanë klikë. Thash hajt natën, që sonda, po dalim, ka një krok që, që tash po të thëmë, edhe të epi kacikën. Êshtë një kacikë shumë e thjeshtë, po që për kry ti po bënë, kokën e ti. Të epi vlas që të kom thonë, që që një kacikë për ty, se një kom jepë sa senë në për ty, e një kacikë. Oke. Pse s'më martohësh? Apo tutësh? A, që ha problemi, i ke botë 31 vjetë që tash. Ba, lojnë. A pëtëm përën tu presin të shkapiteje, presin me pas një e vlatë. Prend ma bojnë shumë shpesh që të pytje,
Po, dhe ne, po ta bëj, përsa ta... Tash, është shumë e vërtet, derën këtë mosh, s'ko mujt me gjithë shpirtin tim binjak, ke parasysh. Hmm. Është, ka ardhë një ko, shumë e fështirë që nuk është shumë letë me gjithë dikon që sa do pak përshtatët me ty. Duhet shumë e pas kujdes, me kënë kime që jetë, me kënë kime najtë non-stop, aja ka me qenë pjesë e jetës tonë, edhe shumë fështirë me ditë kush mundet me përbalu gjdo emocion tonin, gjdo vështirësi tonin në të mirë e në të keqë. Se për kështot me dalë me najtë, haha, hi, full e kena qytetin, e di. Po për me pas një njëri besnik që të rinë afer, është shumë fështirë. Edhe gjithmonë unë, qëfar do vendimi që marrë njëtë, kom qefë me shtjelu shumë, ka dalë ka dalë me prejkë mirë, edhe me ditë në qëfar ujna ja. Mm. Falim dhe e kom pasë një, të është përpërshi edhe labin këtë, e kom pasë një të seriali një piesë, të thëmë rruga bë, dhe në shumë do këtë rruga bë, thëmë të seriali. Rruga bë, thëmë do këtë si do asë i femna që i kam bo ka 50 vjetë, përdejnë me të baba, dhe me thujnë, e, në kohë temë që kam bo mas meje. Që është ndonë këtë e thëmë rruga të. Edhe ti që është kam orë një kohë, këmë onë i që kam bo femnat mas meje. A e kam shte me full, a? E s'ko me full. Mirë, që do është të bërë? Ah, po. Kure kemë nërmën më shkun deti bashkë? A këna me fletë pa në një dhomën e të burimi? Jo, kur du shkojnë, Allah, shko? Që sa jetë umë thirë? Ja, po kalëzë e historien e pushimit vjetë. A, po. Pse nuk shkën ma me mu në deti? Kom shku në deti me metin për herë të parë vitin e kalumë. Edhe ishim në Shqipni, shku me një hotel, flajtëm edhe tha, djembes, ishim tre shokë, ke edhe burimi. Tha, s'po dhja me marrë një dhomë, tha, unë e ndamas, tha, qakibet, tha, shimerë, o, tha, kërhati shumë, tha, shumë edhe une. Tha, ani, tha, ju e dini. Ra me flajt. I luta? Po, ra me flajt. Edhe ja nisi, kërëj! Një kulqedë. Kërëj! E adin tash që të dikosh, me dhe mek, mos po këthejet, o, me hërra që avon, me dhe mek, anë, së fanës. U këthy, ja ka nisi një zot tjetër. Hajaj! Hajaj! Ndrajke, nësë, ja përshat që shtonë, ndrajke si telefoni, ritmet. Qa ka morë burë, sunal ke hezë, do me thonë, problemën e ka morë në një dhomë me metin. Heq. Na në tërqi, të katër dhomë ma atonë dhe nishim. Okej, se përpëndoj koha e nuk të ndërprejma. Nuk të këtë histori pa të regu. Okej, ke bukur, ke interesant, kjo pjesë dhe me tonë, për juve që shë dak, a ke vështira jo? Mi bu pykje një anaj tjetëve. Po së dysha që mi bu të ju... Ja, shumë, aj, da, dhe, të shumë ashtë e mundal. Okej, njëna ashtë e jotja, që njëna ashtë e jotja. Tri pytje unë i kam, nëse më faktikisht nuk e thuni emnin, dojnë mi më shunjë një tjetëri. Ku dole? Ku dole? Ku dole? Rëkëm si në të kim, pa. Ama nëse i thuni emnat, që unë, nëse i thuni emnat për që ka ju kërkoj unë, unë kom drejt mas andej mu përgjigje dhoni për pytjeve të juja. O, veç mos musha, veç të shonë nëse më koshë shumë. Okej, emni i një aktori ose një aktore që nuk e meritan suksesin me pas sët ku është. Una... Dët. Njerë të njerë una? A, vjetë. Me që pjo shumë! Jo se ma... Okej. Në më thonë? Nuk u dhejme, ja, së folja është të svarë. Nuk e thatë, në më thonë, nuk... Okej. Thuma një emnin e emisionit matë keqë që egzistën në Kosovë. Që nuk mundin e me këqyrë heqë. Emnin, emisionit edhe personit që e odhë heqë, asë personia që e odhë heqë. Po, në me thonë një, pak po mjenë palidhe, po shkom që a i bëjë, lajkë është që ja shohë, është për mu është stupit. Ja, s'po thamë. Skia? Ka. Dhe të më shu të shikë. Thuje një, unë e thulla, Allah. A, të më thonë këma banzina, këtë pjesën kënej. Okej, ja filla shko. Oj, do! Ta është në kifë tyra së në kështajë. Oj, përshdo! Okej, e treta pytje është. Emnin e këngëtarit ose këngëtarës që kur njetën e juj nuk ishi dash me pas në mision në studio në emisionit juj në klan? Me të rëgu drejten,
tonë nuk është kërkosh. Seriozisht, të tash, sinqerisht po të thëmë. Nuk e di, në veç nëse nuk më bjenë menës. Metin t'i shkon këngëtar, se kësha t'i se e ka shumë t'ket zonë. Në po një, ha, nëse, hic, kërka. Kënë. Hajde, se dhe te e këmë përgjit. Hajde. Te me nëjë dikon që zvjen. Mëse me në kërka. Maria Kjerit, s'kësha dosht kur një dhe në posë. Jo, jo, këtu, këtu, s'ka, jo, për ashtu, e lëstë. Vend, vend. Elvisin, kur hes një, qëfë s'kam. Po, a i ka lypë. Okej, apë i pështë një njëri tjetë këta. Pak, pështë, pak, pështë. Qëtë një va? Okej, e keni dorëzat, po e keni hub drejten për me mbu. Pytje. Pytje, këna u drejtë. A, këni hop drejtën për ma... A, del jashtë. Pytje. Dal jashtë. E, a, dhe. Unë pata një këna si të veçanë që ju pata dëve, përshkak se këtë diçka më ndryshe, pëse herave tjera. Jam palëndëru së dhe minjës për gjithmonë që këni qenë një gatshëm, sëherë që mu këni dashtë. Po edhe unë ju e dini që jam i gatshëm për juve gjithmonë. Knacime që në emisionin të... A malë po pagun mirë ti njëre. Po shkelën pare, po shkelë pa vindë. Edhe që kjo... Ti po pagun mirë, burë. Asë njëherë nuk kome hezitu me ardhë. Kërë po pagun o burë. Po po njëjtë. Po pagun mirë. Se mos me ardhë, ako marë sirë, kalëzëm. Pagesa është njëjtë. Po edhe në majë mirë asë pe bënë për banka. Që kjo po pëllqenë, se të naj po henë atë jë tatime. Në kesh vlo, që aty të hynë atë lap, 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 hajde, hec. Falenderit. Edhe ju vëllam kini pagun mirë, se. Po, s'narosh! Da, falenderit shumë. Shumë falenderit. Gjithmonë, kur dhe që ka nevoj në atë. Kemë respektat, për një me, dojmë te për shumë, se je njëri i parë që je pitëparve, realisht je që je marrë me VIP-at. Dhe më thonë, falë të jenë plët njerëz në sot e në tregë. Ato e dyjën e shumë kështu... Pa më thonë, e që kërkosh e di që falë të jenë e sot jenë superstara. Garantë sot zdvi në mision ata. Po jo dhe, sot ashtë që... Qarboni i përmeni është... Jo, për në mekë, ose për thomë që ashtu. Kjo që e thëti, e di edhe në shumë mirë, kështu që tashë shumë vjetë je në këtë stadion të madhë të emisionit edhe na jemi rritë me ty. Është knatësi me qenë, dhe për balë teje, përshë se mund ka pagu ma shumë. E balë se tri stënë, da i kom balë, të të dhemi miqitë dhe tri. Në knasëm, e den labe, që na jemë si shpetunë. Sarë që vim në knasëm, sinqeresht, fajnë dhere të shumë. Unë për tamë, e pa që shnetën e kejtë mirat e Zotit, edhe i shala vishë të akojmë i vishë për të mirat gjithë. Amin, e kënisme pikë sigarën. Ha? E kënisme pikë sigarën. Jo, bravo. Kërë e këmë lënë në cigare në 7 mujë ditë. 7 mujë, rafë shumë rafë shkështo, 7 mujë e këmë lënë. Natën e vitit 3 e këmë lënë, kërë e këmë dhejzë në deti. Pse? Që pse? Pse idiot. Shku më ngërë darkë me do dosta. Thash që e kështë api një cigare, thash bedin. 7 mujë, thash e marë cigare në parë. Këndë më dollë zurë më shni ashtë. Kështu dekë. Nesë, në plajë më pasjetë në gjemë. Tha, do të cigarën për jamarë, thash po, thash e këmë lënë, thash që 7 mujtë, thash e këmë njësë, thash me pi. E, thash po, dhe jo dha gjatë thejmë. A i tha që e pi cigarën, a i tha nuk është burë. A i që e lë, tha i është burë. E a i që e lë, e pi pas taj tha o burë muti. A be dhe qysh, falimderës shumë, vesh me të mira vla, inshalla vesh për ti. I falimderës shumë. Falimderës shumë. Dhe gjam, e sa pole për punën e dopsimit e këto, e kam një raport shumë të mirë me Shkenda Duboven që dënë, qëjtë e qëndra dopsimit. Qa bënë aja? Qëtë në mërena në salona të talan. E koni të lusë. Që dënë, ato unë prej emisionit këto, diresht, krejtë të manet, unë t'i kry, për emisionit. A po, flasëm. Hajde,
Ej, faleminderit shumë. Faleminderit për përshëndes, faleminderit shumë. Faleminderit për cilin, për shkak se është fundi edhe ndoshta emisionit Një kafe me Labin, duhet një faleminderit shumë të madh ekipit të madh dhe të palosshëm të Koavizionit. Faleminderit shumë, faleminderit kameramanëve që kam në studion e emisionit Një kafe me Labin. Faleminderit Albert, faleminderit Valon, faleminderit Alban, Bes, Besart, Besem, Gzem. Faleminderit Guzonit, faleminderit Albit, faleminderit gjithë juve që jeni pjesë e imja. Bini, jam me fat, sepse në rrugtimin tëm je akoma dhe je pjesë e imja. Vizitojnë çdo pikë të Binit. Ja vlen. Avicena, me sonte po e përfundon rrugtimin drejt emisionit Një kafe me Labin. Faleminderit që ki qenë bashkë me mu. Jam me fat, sepse urite falë bashkëpunimit që e patëm. Golden Eagle, po e shohim tani këto momente e ndalje. Faleminderit për energjinë që më ka jep gjithmonë, edhe gjithmonë guxoj me bo këtë emisionin Një kafe me Labin në Shqiponia, në guxoj, guxoj. Për ndryshe edhe naturali, që është 100% natural edhe pa shoqer. Prishtina Tiket, jam me fat sepse udhtoj bashkë me ty me GP Aviation kudo në për Evropë. Faleminderit shumë. Ju e dini që biletat më të mira, më të lira, të keni komoditetin në aeroplanet e Prishtina Tiketit, nëse vini drejt vendlindjes juaj, sidomos ju diaspora që duhet patjetër tash marrë me shiju verën vendlindjen e juaj. Kompleksi Allegro, Makresh Novobërdës, faleminderit po rritet çdo ditë dhe po vjen drejt përfundimit. Jam më fat sepse i kam edhe të tjerët. Faleminderit Telkosit për mënyrën e komunikimit shumë shpejt internetit, English Language School, Metal Bau, Petriti Construction, Unicost Like Home. Duke më saruar Tjara Grillin që është steakhouse ma i mirë në Zvicër. Që kam ju thonë? Sa me pat jam dhe falendërues se cilit prej juve që këto 19 vite, fal jush jam sot këtu ku jam. Ju du pa fund, shihemi javën tjetër, të djelen tjetër me gjanat bukura interesante, po javën tjetër më së maharu se unë do t'jem në festivalin, apo më mirë të themi festivalin Kuqezi në Zvicër, bashkë me Butrindin, bashkë me Dafinën, bashkë me Kidën, bashkë me Ledrin, me shumë emrat e tjerë. Kështu që edhe prej atjehet do të kemi diçka, jo në maj, po do të kemi në qershor një emision prej atjehet komplet prej festivalit Kuqezi. Po duke mos haruar, sepse edhe ju që jeni në Gjenevë, mos harani se me datë 29 është turniri i Halil Kastratit, që t'i ndihmojmë familjeve të cilat kanë nevojë në vendin tonë. Faleminderit edhe njerë diasporë që jeni t'gashën gjithmonë, sa i përket bamirësis, jeni gjithmonë t'gashëm për me kontribu. Ju du pa fund, shihemi javën tjetër. Tum, tum.